Organi akuzës po bëhet pengesë për hetimin e rasteve të pastrimit të parave. Kreu i drejtorisë së përgjithshme të parandalimit të këtij fenomeni, Genti Gazheli, tha në studion e Ora News se referimet që kanë përgjigje pozitive nga prokuroria e përgjithshme janë minimale. Shifra e saktë që un kam dërguar referime pranë prokurorisë dhe policisë është 465 për vitin 2014. Duhet pranoj me keqardhje që nuk është e njëjta përgjigje nga organet respektive, domethënë nga prokuroria, nga organi i cili ndjek çështjet që un referoj. Nuk di të them sot eksaktësisht, po janë nuk janë me gishtat e dorës rastet e çuara në gjykat. Por sa para janë ngrirë nga ky institucion? Nga viti 2013 që un kam marrë detyrën deri sot që flasim, kemi ngrirë gati 19 milion euro për vitin 2014 dhe deri tani për periudhën 8 mujore kemi ngrirë gati 9.5 milion euro. Që vjen nga? Nga, nëse mund të... nga krimi, nga element kriminal, nga droga dhe nga veprimtaritë të tjera të cilat kanë arsi pasojë hetimeve penale. Gazheli vlerësoi vendimin e Këshillit të Evropës për të nxjerrë Shqipërinë nga lista e vendeve në monitorim për pastrimin e parave, duke theksuar se kjo ndikon edhe në thithjen e investimeve të huaja. Për Shqipërinë do të thotë një sistem financiar më integruar, biznese të cilat do vinë në Shqipëri dhe do të investojnë pa pasur frikë se do të monitorohen për parandalim pastrim parash dhe financim terrorizmi. Lajmi i mirë është që tashmë Shqipëria nuk është nën monitorim